Të nderuar deputet, zonja Zotri, gjendja në radio-televizionin e Kosovës është rezultat i klientelizmit dhe instrumentalizimit të transmituesit publik dhe një marrëdhënie e tillë definohet me anë të tendencës për maksimalizim të përfitimit politik nga një parti politike, ajo në qeveri, PDK-s, dhe ekonomik njëjtë të rrethëve cilat janë afër kësaj partie dhe grupeve klanore dhe ekonomike dhe pjestarve të tjerë. RTK-ja sot, apo që një kohë, përfaqëson interesat politike vetëm të qeverisë dhe atë vetëm një antarit qeverisë Partisë Demokratike të Kosovës. Do me thonë, RTK-ja është vegël në duar të një partie dhe mjet i propagandës qeveritare. Cenzura shihet edhe në vendimet arbitrare se çka mund të raportojnë korrespondentët e RTK-s, cilë ndodhet në shtetet kyqe perëndimore. Dhe kjo i hap disa pyetje. E para është se si munden gjithë korrespondentët në Bruksel, qoftë të mediave vendore apo ndërkombëtare, të raportojnë në një frym për situatën dhe për marrëdhëniet BE-Kosovë, e në RTK nuk ka vend për këtë lajmë. Si është e mundur që raportet kritike nga Brukseli, kur nuk gjejnë vend në radio-televizionin e Kosovës, dhe vetëm në radio-televizionin e Kosovës? Si është e mundur që në Washington kemi thirje të korespondentit vetëm në kohë të krizave të mëdhaja të qeverisë dhe qeverisë, dhe nuk ka konsistencë në raportimet qoftë të korespondentëve nga Brukseli, qoftë nga Washingtoni, edhe për sfidat cilat e presin Kosovën, sfidat cilat raportohen nga çdo korespondent tjetër. Kjo tregon se RTK-ja nuk është televizion publik, RTK-ja është televizion partijak dhe nuk i shërben interesit qytetarëve, sidomos në radhë me këtë aspektin cilin unë po e diskutoj, që ka të bëjë me korespondentët e RTK-s jashtë a Kosovës, që të informojë qytetarët e Kosovës, ashtu si që donë me ligjë, për gjendjen tonë dhe për vështrime cilat ndodhen në këto kryeqendra drejt Kosovës. Faleminderit shumë.